për rezultatet të testimeve të kryera, të reguan se kampionet të janë të infektuara me variantin e ri, pra rezultoj se mbajnë pra një shenjë të mutacionit britanik. Dushimet e parë të autoriteteve për qarkullimin e variantit britanik kishin lindur që në filim të muajt shkurt. Disa djetra mostra u dërguar në një laborator të specializuar në Londër, por pa mare ende një përgjigje. Rastet e tanishme o konfirmuar në laboratorin e institutit të shëndetit publik, falë disa akiteve të posashme të siguruara nga instituti homologi janë karas. Që janë disa akite të cilat lejojnë metodën PCR për të identifikuar këtë loj mutacioni, dhe naturisht në do të fillojmë, do të vazhdojmë të kërkojmë edhe mutacionet të tjera, qofta i Afrikës jugut, apo të tjera të cilat mund dalin në qarkullim. Bëhet fjalë për mbi 30 raste që përkasin personave që kanë patur kontakte me njerëz që si kanë udhëtuar jashtë vendit, atyre që janë infektuar për herë të dytë dhe të smurve të shtruar në gjendje kritike në spitalet. Që prej fillimit të muajit mars në vend është regjistruar një rënje rasteve të reja. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik Albana Fico shpjegoi se janë vënë re ndryshime në incidencën dyjavore, e cila ka kapsuar një rënje në 405 për 100 banor nga 515. Mesatarja e rastëve ditore, si që kemi vërre, ka rënd të këtë nga 989. Me gjithatë shifrat e të shtruarve dhe humbjet e jetve kanë vijuar të jenë të larta, një situatë e tjil dhe konfirmimi i variantit britanik, i cili ka jo vetëm një transmitu e shmëri, por dhe rezishtimi rezik shmëri më të lartë sa i takon shenjave klinike që shfaq, ka bërë që Komiteti Teknik i Ekspertëve të vendosë që masat të cilat janë propozuar me shumë vëmëndje kam dhënë efikasitetin e tyre dhe ne të vazhdojmë ti mbajmë edhe për një periud kohe dy avore, po në këtë status. Shqipëria ndërko vion vaksinimin me disa qindra doza në ditë, ndërsa po përmbyllet vaksinimi i personelit shëndetsor, mbi 38.000 dozat e vaksinës AstraZeneca që pritet të mbrin nesër për mes instrumentit COVAX, do të, të përdojnë kërësisht për mësuesit. Për zërën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë,